Ngjela nxjerr detajet e forta tregon se çfarë fshihet pas hastirit. Me ligj atyre nuk u takon asgjë. IKMT ka përfunduar aksionin në zonën e hastirit për shembjen e banesave të cilat do të preken nga projekti UNAZ-s së madhe. Mësohet se ditën e sotme u shembën 33 objekte, ndërsa me njëherë ka nisur puna për largimin e materialeve inerte të këtyre banesave. Shembja e banesave solli përplasje të ashpër mes banorëve të cilët mbronin banesat e tyre dhe forcave të policisë. Avokati Spartak Ngjela tha se kjo përplasje erdhi si pasojë e mungesës së funksionimit të ligjit, ndërsa argumentoi se qeveria do të bënte një akt antiligjor nëse do të jepte para për pronar banesash të cilat nuk kanë lejë për pronat e tyre. Shteti ligjor nuk i mbron dot ata, mbetet t'i mbrojë shteti social. Ata janë në proces legalizimi dhe në bazë të ligjit nuk kanë asnjë të drejtë. Një qeveri që jep para jashtë ligjit është krim. Pse i lan kaq gjatë? Pse e bëri tani? Si zgjidhet kjo çështje? Zgjidhet vetëm në gjykat. Unë nuk kam lidhje me këtë qeveri dhe po të jem unë nuk jap as para për këtë rrugë, po do të ndiqja procesin ligjor. Këtë gjendje e ka krijuar korrupsioni. Le ta zgjidhim, por jo me protesta. Kjo zgjidhet me gjykat. Kjo është një përplasje sociale që e la Rama të vi deri këtu. Ju nuk dini të ndërtoni, janë ndërtuar në forma korruptive. Kanë ardhur ekspertë që kanë thënë se duhen deri në 500 milion euro për të rikthyer normalitetin në qytet. Gjithë kjo që ka ndodhur është paftësi e shtetit nga njëra anë dhe korrupsionit nga ana tjetër. Pse lejojnë të ndërtojnë palej kur ti e di se palej nuk duhet të ndërtohet? Gjithë këta të legalizuarit nuk i kanë të sigur të pronat nëse vendoset ligji, po flas me terma normale. Pron me ligj nuk jepet, prona ose blihet me kontrat ose është e trashgueshme. Para disa vitesh u dha që të blieshin trualet dhe nuk u lejua. U hodh në atë kohë Saliu, e gjithë kjo që po ndodh sot është produkti pronësisë të trualit, tha Ngjela.